deri në vitin 2008. Punoja si ekspert i mjekësisë ligjore për organizatën e kombeve të bashkuara. Misioni i OKB-së në Kosovë në vitin 2008 u zëvendësua nga misioni i Bashkimit Evropian. Dhe në vitin 2008 në të njëjtin vend, pra në të njëjtin post, kam punuar për 4 vjet në Bashkimin Evropian. Kam punuar për Tribunalin Ndërkombëtar. TPNY, pra Tribunalin Ndërkombëtar për Jugosllavinë. Këtë punë fillova në vitin 2000. Në morgun e Ravecit, Kosovës. Ku kam punuar nga qershori i vitit 2000 deri në vjeshtën e atij viti. Në vitin 2001, më kanë dërguar në misionin e tribunalit të TPNY-s, ku kam punuar në morgun e Visokës pranë Sarajevës, e mos në vjeshtën e vitit 2001 në morgun e San Skimostit pranë kufirit të Kroacisë. Në Kosovë, kam punuar në pikat e mjekësisë ligjore, duke bërë autopsi të kufomave njerëzore dhe pra autopsi të kufomave të personave të sa po vdekur. Gjithashtu kam bërë pjesë në një ekip i cili ka kryer, pra ka u ka dhënë trajnim mjekëve të Kosovës të cilëve u ishte ngarkuar detyra për të punuar në pikat përkatëse të mjekësisë ligjore. Në raportin tim, pra jepet një shënim ku thuhet që i gjithë trupi ju nënshtrua një ekzaminimi me rrezik, ose një ekzaminimi me skaner, dhe nuk u gjet asë një copës, apo asë një pjesës metalike, ose në një copës, ndo një plumbi, apo ndo një predhe. Trupi u lëviz dhe u dërgua në dryezën e autopsis, pra në vëndi ku bëhet autopsia. I gjithë ekipi i ekspertëve e kqyrën e ekzaminuan trupin. I pranishëm ishte edhe një fotograf. Fotografi bënte fotografi. Për para se sa të bëjë autopsia, gjatë autopsis edhe pas autopsis. Ekipi që bëri autopsin në fjalë, pra bëj fjalë për një ekzaminim pas vdekje. Në përgjithësi, raporti përmban disa krerë. Në krerën e parë, jepet një përshkrim i përgjithshëm i trupit, i as i jeshtave, i çfarë ka mbetur nga trupi, atë çfarë është brenda në qesën plastike. Në rastin konkret, në këtë qesën plastika, mbetjet e trupit, apo ishtrat e trupit,
ishin i takonin vetëm një personi, pra ishin eshtrat e një personi të vetëm. Ata o ishin në një fazë transitore. Ata shfarë ne quajmë sapunifikim, kjo është term që përdorim për këtë fazë. Dhe ky është transformimi kur kockat bëhen si të buta, po, rroba, tesha, të cilat ishin siguruar nga oficeri policisë që kishte qenë në teren, nga ku ishte marrë trupin. Përveç kësaj, në anën e majtë të këmbës, në gjymtyrën e majtë, në gjymtyrën në fund të gjymtyrës së djathtë, ishte gjetur gjithashtu edhe një copë. Pra, ishte gjetur, u gjetë një objekt gjithashtu në këmbën e djathtë, dhe ne e hoqëm këtë, një copë sjallçi. Ne e hoqëm atë dhe më pas morëm gjithashtu edhe një fragment të indeve të buta. Ndërkohë, kockat i vendosëm në një pozicion anatomik dhe u mbajtën një pozicion të tillë për t'i kqyrë në mënyrë vizuale, pra për t'i kqyrë ata për të parë gjëra që nuk shkojnë. Si mund të vërtetoni ju që kufoma ishte gjuajtur me armë zjarri? Pacient otrzymał 3 postrzały. Kishte 3 goditje me armë zjarri. Pravą. Pra, kishte 3 plag plumbi në këmbën e djathtë. Dhe si rezultati këtyre goditjeve me armë zjarri pati plag në kockat në gjurin e djathtë.